Rreth 30.000 persona marshuan në kryeqytetin e Danimarkës, Kopenhagen, për të kujtuar viktimat që humbën jetën si pasojë e atentateve gjatë fundjavës. Edhe princi i Danimarkës ishte pjesë e marshimit. Kryeministria falenderoi komunitetin ndërkombëtar për suportin. We have received expressions of sympathy and support. Ne kemi mirëpritur suportin dhe mbështetjen e liderëve dhe njerëzve në botë. Ka ngrohur zemrat e të gjithë danezve. Në mbrëmje me muzikë të qetë dhe fjalime, danezët premtuan të luftojnë për fjalën e lirë. I would like to be with all the other Danish people. Ne duam lirinë në komunitetin danez dhe mendojmë se është e rëndësishme t'i tregojmë gjithë botës se nuk jemi të friksuar. We want to have our freedom in the Danish community. Dua të protestoj për fjalën e lirë dhe në mbrojtje të demokracisë. Ndërkohë në Paris, qindra persona u mblodhën para ambasadës daneze për treguar solidaritetin e tyre. Edhe ambasadorja e Danimarkës në Francë tha se u prek nga suporti qytetarëve francezë. Dy qytetarë u vran dhe 5 policë u plagosën në sulmet e ditës së diel në Kopenhagen. Disa orë më vonë, jo larg sulmit të parë regjistrohet edhe sulmi i dytë, paran një sinagoge. Një hebre mbeti i vrarë dhe 2 policë u plagosën.